Lloj lloj që është përshëndetje Marisë janë tani më kandidatë zëvendësore dhe fushatës elektorale. Vëmendje që jepet juridës në departament dhe nga Escobari dhe nga ish ambasadore, mendoj që është espikatur dhe është enkas e tillë. Pra është një mesazh i dekoduar, jo i koduar. Po është zbardhur mesazh. Po, është zgjedhja jonë. Do të thonë jurida është një zgjedhje jonë opsionale. Problemi është që nëse ne është zgjedhje apo është opsion rezervë. Mendoj që është e ke parasysh është një fotografi që e parashuton ose katapulton atë. Pra, keni kujdes, kjo ka bekimin ton. Kjo zonjë ka bekimin ton. Është e filtruar, e certifikuar, e vetuar, dhe kjo është, po themi, nëse juve do shkoni drejt zgjedhjes kësaj. Pra, me që po kërkohet një federim, me që po kërkohet një... Ja, a, ju thoni, a, kjo është interesant, ju thoni që kjo është... Jo. Kjo është për federatën? Është kandidatura amerikane. Po jo për PD-n? Për federatën PD-s, për PD-n. Për cilën PD? Është PD e federuar, që bini dakord. PD e federuar, sepse shiko, tabaku është... PD-n de fakt. Nuk ka shkuar, nuk ka dalë... PD-n e bardit, PD-n e Berishës. Tabaku nuk ka dalë nga grupi i Lulzim Bashës, por nuk është me Lulzim Bashës. Pra kjo është kompromisi që ofrohet që të gjitha PD-t. Nuk ka dalë nga tabaku ka një figurë shumë më hibride. E ka, e vërtetë. Por e ka mbajtur me klasë, nuk e ka mbajtur si gazin. E vërtetë. E ka mbajtur duke u sakrifikuar edhe në errësirë. Pra kandidatët në errësirë kanë dhënë dy hapa mbrapa në gjysmën e errësirë, jo për që të kapur, që të kapi gjithmonë atë planin e parë si gazi, si gazi se ka një që quhet smundja foshnjore politikanit 3, që do të dalë gjithandej, mendon që sasia kërën gjithë mund cilësi, kurse jurida ka menduar, ka strategi komplet kundër, ka dalë shumë rrallë, ka dalë e paqartë, por e qartë në paqartësinë e saj, pra nuk është me Berishën, nuk është kundër Berishës, nuk është me Bashën, nuk është kundër Bashës. Nuk është as me Bardhin. Nuk është as me Bardhin. Dhe praktikisht është përgatitur si kandidaturë. Në fakt, unë për të thënë, jo gosi, po për thënë një, thashë e them afër të vërtetës, jurida ka qenë gjithmonë një gur rezervë, në disa qarqe intelektualet për të thënë që në rastin e një krize të madhe, jurida është një kartë që luhet bi palët, pra në qëse Berisha dhe Basha do dini realisht nga skena politike, jurida mund të hynda në qëse do kishim një parti utopike, jo për interesa të individëve.